Nëse dikush prej nesh agjeron muajin e shenjtë Ramazanit, mirë po nuk ja bashkan xhet, edhe nuk ja lidh, edhe namazin që është shtyllë edhe më kryesore, edhe është shtyllë më e dobishme se agjërimi, për arsye se namazi është ditor, është javor, është vjetor, ndërsa agjërimi është vetëm vjetor, vetëm një herë në vit është një muaj i caktuar, ndërsa namazi është 5 herë në ditë, jo vetëm një herë në ditë. Pra ai i cili agjeron muajin e shenjtë Ramazanit, edhe këtij muaji të Ramazanit, nuk ja bashkan xhet, edhe nuk ja lidh namazin që është shtylla kryesore e për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah." Çështja e parë që njeriu ka me jap llogari, edhe ka me u pyet, ka mu marë në pytje, është namazi. Pra njeriu i cili agjeron, edhe nuk ja bashkan xhet, namazin, këti agjerimi, ne e thëmë një fjallë. Ajo fjallë është se, po e ndërton islamin në një atë, ndërsa po e shkatron edhe po e rënën, po e dëmton islamin në anën tjetër. Thjesht, nëse ne dojmë mbaru një shpi, edhe knena e ndërtojmë një mur, ndërsa andena fillojmë me prish, ose nuk e ndërtojmë hiq. A i ka hije kjo shpis? Jo, se kemi ndërtu vetëm një pjesë, dhe më thonë, e cila është, dhe më thonë, një zbukurim. Mirë po, ana tjetër, kur kompletohet, edhe ajo për para, edhe kjo mbas, edhe vendoset kulmi, atëherë dhe me thonë, kemi arrit me e bo diqka. Kështu të edhe islami, kështu jonë shtyllat e islamit. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa man wala. E dhrojmë Allahu Gjelle Vala, e falendrojmë atë për të mirat dhe dhunti që na i ka dhënë, paqa dhe mëshira Allahu të qofshin bi Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam. Vëllezër dhe motra, lusim Allahu Gjelle Vala bashkarisht që edhe këtë ditë të sodit, inshallah, e ka pranu prej nesh dhe na shpërblen për agjërimin që e kemi bënë në këtë ditë, e cila ka qenë një ditë me vapë edhe një ditë e gjatë, mirë po pa dyshim se edhe shpërblimi dhe të jetë më i tepërt dhe më i shumët. Të ndëruar të pranishëm, jemi në këtë muaj të bereqetit, në këtë muaj të rahmetit, e që të mirat, edhe dit e mira, edhe mujt e mirë, edhe kohët e mira, edhe qaset e momentet e mira, të gjitha ato kalojnë shumë shpejt, sikur se thotë populli me një fjalë, qel e mshel syt. Pra kështu përshkon edhe ky muaj i mshirës i bereqetit dhe ka fillu dhe me thonë më ju afru gjysës, pastaj vjen edhe të përfundimi, mirë po i lumi ai i cili e ka prit këtë musafir të Allahu Gjelle Vala dhe e përcil me agjerim, me namaz, me ledzim, me dhikër, me sadak, me zëqat, me sadakatul fitër e me gjithë mundësi që e ka njeri u me bë këtë muj, është shumë e vlefshme edhe e dobishme. Nuk ka dyshim se agjërimi si agjërim është shtylla e islamit. Mirë po, para shtyllës së islamit, e cila është e katërta me rend të shumica e dietarëve që transmetojnë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thotë se bunja e islamit ala khamsin, islami ndërtohet mbi 5 shtylla, e kanë rëndit muajin e shejt Ramazanit, wa shahru Ramadan, edhe muaji i Ramazanit është i katërti. Pra janë edhe shtyllat të cilat janë më herët. Ato janë shahadeti, është namazi,
është zeqati, pastaj vjen Ramazani edhe haxhi. Edhe për këtë ka argument edhe në Kur'an për arsye se namazi edhe zeqati lidhen shpesh herë edhe më shumë se mbi 80 vende potencohen në Kur'an wa aqimu salata wa atu zakah dhe falni namazin që e keni obligim dhe jepni zeqatin që e keni obligim. Pastaj vjen wa shahri Ramadan edhe agjërimi i muajit të Ramazanit. Nëse dikush prej nesh agjëron muajin e shajt Ramazanit, mirë po nuk ja bashkan gjet edhe nuk ja lidh edhe namazin që është shtyll edhe më kryesore edhe është shtyll më e dobishme se agjërimi, për arsye se namazi është ditor, është javor, është vjetor, ndërsa agjërimi është vetëm vjetor, vetëm një herë në vit është një muaj i caktum, ndërsa namazi është 5 herë në ditë, jo vetëm një herë në ditë. Pra ai i cili agjëron muajin e shajt Ramazanit, edhe këtij muaj të Ramazanit, nuk ja bashkan gjet, edhe nuk ja lidh namazin që është shtylla kryesore e për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah." Çështja e parë që njeriu ka me jap llogari, edhe ka me u pyet, ka mu marë në pytje, është namazi. Këtu të natë qështja e parë në pytje që të mërë dikush, shambull për e marim organet e mbrëndshme, të pysin si e ki emrin, mbi emrin, i kuna je, datë lindin e kështu më radhë. Në akheret të tërë pytje nuk jonë qërë ki emrin, qërë ki mbi emrin. As i kuna je, as fargjinie je, as a ke qenë shqiptar, a bushnjak, a turka, amerikan, mirë po pytje e parë, ka me ardhë, kjo është pas asaj dhe me thonë qka është në vareza, ditën e kiametit, awwalu ma yuhasab, gjëja e parë që njeriu jap llogari, as-sala, namazi. Pastaj vin ato tjera. Ndërsa në vareza, na e dim se njeriu, domethënë, merret në pyetje prej dy melajçeve, të cilat janë melajçe të porositura nga Allahu Azza wa Jall për me marr robin e vet në pyetje, me ja bë tri pyetje. Ma rabbuk, kush është zoti yt? Wa ma dinuk, kush është pejgamberi yt, edhe kush është feja yte. Pra njeriu i cili agjëron, edhe nuk ja bashkan gjet namazin, këtij agjërimi, ne e thëjmë një fjalë. Ajo fjalë është se po e ndërton islamin në një anë, ndërsa po e shkatron, edhe po e rënën, po e dëmton islamin në anën tjetër. Thjesht, nëse ne dojmë mbaru një shpi, edhe knena e ndërtojmë një murë, ndërsa andena fillojmë me e prish ose nuk e ndërtojmë hiç, a i ka hije kjo shpis? Jo, se kemi ndërtu vetëm një pjesë, domethënë, e cila është domethënë një zbukurim. Mirë po, ana tjetër kur kompletohet, edhe ajo përpara, edhe kjo mbas, edhe vendoset kulmi, atëherë domethënë kemi arritur me e bë diçka. Kështu është edhe Islami. Kështu janë shtyllat e Islamit. Ai njeriu i cili agjëron, edhe nuk e ka namazin, sidomos gjatë këtij muaji, i cili është edhe Shahrus Salah, edhe muaji i namazit. Allahu Azza wa Jalla thot në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Inna Allaha ma'as-sabirin." O ju që keni besuar, ndihmoni veten. Ndihmojeni veten me çka? Me sabër, me durim, edhe me namaz. Qysh me agjeru, qysh me ndihmu veten me pas malet, me pas sabër, durim po bojmë të gjithë. Për arsye se po i lojm ushqimet edhe pijet, edhe knacit e kësaj bote po i lojm prej syfyrit deri në iftar. Po tjetra mënyrë që ti ndihmon vetveten, cila është? As-sala, është namazi, për arsye se është freskim. Kur të vjen merr abdes, freskohesh, fladitesh, e hek pak atë çlodhjen edhe lodhjen që ndoshta je plokshtu gjatë muajit Ramazanit edhe gjatë ditës që është me vah. Pastaj bashkohesh me musliman. Ku bashkohesh? Bashkohesh në vendin më të mirë, në shtëpinë e Allahut xhalla wala. Çdo xhami në tokë është shtëpi e Zotit subhanahu wa taala. Wa anna al-masajid lillah. Dhe xhamiat janë të Allahut, janë shtëpia e Allahut. Fala tad'u mus'alut në ato shtëpi kërkon tjetër përveç Allahut xhalla wala. E habbu al-biladi ila Allah masajiduha. Çka thot pejgamberi alayhi salatu wassalam? Thot, vendet më të dashura, vendet më të mira, vendet më të preferuara, më të pëlqyera të Allahu xhalla wa ala, kush janë?
mesajiduha, janë gjamit e ti, janë shtëpit e ti, për arsye se gjamia ka privileg, gjamia ka nder, gjamia ka kultur, gjamia ka regull, pse e adhuron vetëm një Allah, bashkohësh me muslimant, e vendos pjesën që Allahu Gjelle Vala të ka kriju në formën më të përsosur, më të bukur, e që është koka në përgjësi, ti këtë kokë që Allahu Gjelle Vala të ka kriju, edhe ti ka japë të gjitha gjymtyrët kryesore në kokë që janë sytë, veshët, hunda, gjuhet, vetla, flokët, bukuria, mjekra, e kështu më radhë, dhëmbët e tjere tjere, krejt gjejat e mira janë ku në kokën e njeriu. Këtë kokë ti që Allahu ta ka falë, këtë trup të mirë edhe këtë kokë, ti ku e vendos në tokë. Për arsye se, burat nuk përkulen vetëm se në gjami. Ai që është burë, ai nuk përkulet para vorit, ai nuk përkulet para tjerve, ai nuk përkulet para grus, ai nuk përkulet para komandantit. Për arsye se, ai është njeri, ky është njeri, pse mi ju përkulti atina? Jo me i bodë me thonë varezave, ku ta dione, nder, po nuk është nder ajo mi ju përkull varezave. Varezave është nder me shku mi thonë, selamu alaikum ja ahlet diyar mil el mu'minine wal muslimin, po që Allahu qof mbi ju, o besimtarë dhe muslimon, ndoshtë Allahu kena me bashku dhe na me juve, Allahu ju falt juve dhe neve, Allahu na marë shpirtin me imon, që kjo është nderi që ti jabën, kujna? Varezave edhe të vdekurve. Ama me shku mi ju përkull aty, e me ranë ruqu për ta, e lavdi, lavdi nuk i bëhet përveç Allahu xhellavala. Për që ata kokat e burrave, edhe grave, motrave muslimane nuk përkulen përveç se në xhamin. Në xhamin mblidhesh, është vendi më i mirë, është vendi më i bukur, është vendi domethënë që bëhet ibadet Allahu xhallahu ala. Nuk është vend i intrigave, nuk është vend i problemeve, nuk është vend domethënë që njerëzit munden me i çojt hallet e kësaj dynjas. Edhe fatkeqësisht në kohën e fundit ndoshta dikush e bën një muhabet tillë. Mirë po, qëllimi kryesor çka është në xhamin? Nuk është marrë me flejt, ashtë me hongër me pi, ashtë me bo muhabet, mirë po pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, për nderë gjamis, nuk ka thonë gjamis pejgamberi të alislam në Medine, asë Qabes, asë Palestines, mirë po ka thonë gjdo gjami, idha dekhala ahadukumul mesjid, nëse dikush prej juve, prej jush, hynë në gjami, në cilën gjami ja Rasulullah, në krejt gjamiet e botës, në Peje, në Prishtinë, në Kosovë, në Arabije, në Suedije, gjithë kumë botë. Ku ka gjami? Idha dekhala ahadukum, kur të hynë dikush prej juve në gjami, fela jetzlis hatta ju salli rakatin, mos të ullet para se me i falë dy rëqat e namaz. Mos me ullë para se me i falë dy rëqat e namaz. E qka është halli që dikush në shtarin në kom edhe bën muhabet, nuk i falë dy rëqat e namaz. Kur të shkon të shpia ti mundesh me hi që shdush, ndash me ullë, ndash me ushtrajnë, ndash me flejtë, ndash me hinë kozhinë, ndash do më fritjes, ndash do më thjetjes, ku të që shkon, e krynë do më thonë punën tënde se hinë shpi. Mirë po ke hi në gjami, gjamia ka respekt, gjamia ka vlerë, gjamia do më thonë ka nderë, për arsye se duhet me nderu, edhe është respekt kur dikush hynë, me i falë dy rëqate e namazë. Sa që ulemaja thonë se edhe ai që është eqtë, don me pi ujë ose don me pushu, nuk është mirë me jap përparësi ujit as pushimit para se me jap përparësi xhamis. Për arsye se ke arti edhe pe nderon xhamin, mirë po kush është zoti i xhamis? Allahu xhallahu ala. Ti po nderon zotin e shtëpisë. Si është halli ti nëse shkon diku te shtëpia, te një musafir, te një koçir që të pret, edhe thjesht ajo është shumë kohë me të prit, e me të përshëndet, e me të përgdhel, e me të marrë ngryk e kështu me radhë, ti si të hinë me shku me hinë dhomë fjetjes edhe mu shtre me ndajt aty. A është hije? Jo. Ose me shku në kushin me marrë me hongër me pi, para se me të apruaj të shpia, a është hije? Nuk është hije. Kështu dhe me thonë gjamia e ka vlerën e vetë. Pra, namazi, aji cili e agjeron muajin e shetë Ramazanit, edhe nuk e lidh namazin bashkë me këtë muaj, është sikur se një njeri i cili po e ndërton një pjesë edhe po shkatron e po rënën, po e dëmton një pjesë tjetër. Është sikur se një njeri që po e ndërton një shtëpi, një muri, ndërsa në anën tjetër ose po e lën bosh, ose domethën murin që është po e shkatron. Atëherë domethën nuk ka baraspesh edhe nuk ka mundësi me ardhmë domethën me arrit nalt, mirë po ai mbet e ka ndërtuar një pjesë ti, mirë po pjesën tjetër e ka lënë mangu. Po e përfundoj këtë këshill shkurt rreth namazit me një debat që do të bëhet në atë dynja, në akhirat, jo në këtë dynja. Për arsye se shumica e din se namazi është obligim,
Namazin duhet me fal. Ndoshta dikush e lën prej përtacis, dikush nuk din, dikush thot nuk kam kohë, e që është gënjesht, edhe është rën, e kullum është, për arsye se nuk është mundësia që i ka 24 orë në dispozicion, edhe mos me pas mundësi me i fal 5 vakt namaz, që ja marrim 50 minuta, 1 orë, të kanë betë edhe 23 orë. Kujna po i thush ti që s'kam ku? Allahu Jalla wa Ala, çka thot në Kur'an? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allahu nuk e ngarkon robin e vet me ata çka s'mundet me bajt. Pejgamberi e Islam kur u shku te Allahu me kthyr se çka i ka bë obligim Isra dhe Miraj, ja ka bë namazin sa 50 vakte ndite. E çather i shkon obligim, edhe çather i shkon teprim i madh prej anës Allahu Jalla wa Ala, ai nevet na kish ngarku me 50 namazin. Mirë po kur arte Musa e Islam, qka tjepi Allahu namazin, sa 50, shkollu të Allahin se jonë shumë, unë e kom përvoj me bëni Israelit, nuk mundër me bobal. E jo që Allahu nuk e ka ditë që nësë mundër me bobal. Mirë po ka qenë debat mes Musajt edhe mes Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Pastaj ka shku disa herë, deri sa ka ardhë në 5. Kur shkryte Musa e Islam, qka të obligoj Allahu, tha namaz, sa, tha 5, shko tha opet lutë Allahun se jonë shumë. E a thëmë vjen keqë, vjen marë, tërpro me lutë Allahum. Atëherë dhe me thonë erdh hadithi se 5 namazë jonë, mirë po shpërblimi është sa mi i falë sa 50 namazë. Në atë dynja në akhirat, kur do dohen banorët e gjennetit edhe banorët e gjehnemit, është një mundësi që ata kanë me komuniku ndër me zveti. Qysh, në nuk i dim, mirë po e besojmë për arsye se shkruan në Kur'an. Kur i pyesin banorët e gjehnemit, banorët e gjennetit, ma salakakum fi saqar, çka ju solli juve sot që jeni në Saqar? Saqar është një prej emrave të xhehenemit. Çka ju shtyri që ju sot jeni në xhehenem, ndërsa na jena në xhenet? Në dynjë jena kom bashkë, kena hunger, kena bi bashkë, kena flet bashkë, kena kom bashkë në këtë dynjë. Ku është problemi që ju sot dhe më thonë jeni në xhehenem, ndërsa ne jemi në xhenet? Çka kanë me i thonë ata të parët? Pytja edhe përgjigja parë që ka më ardhë nga banorët e xhenetit, nga banorët e xhehenemit, falni, kanë me thonë, lem neku min el musallin, na nuk kemi qenë prej atyre të cilët kanë falë namaz. Sebebi kryesor që njerëzit shkojnë nësot në xhehenem, cila pikë është, e para është namazi. Lem neku min el musallin, nuk kemi qenë prej atyre që kanë bo namaz. Për atyre që janë shkuën Taravi, për atyre që janë shkuën Gjumo, për atyre që e kanë prish gjumin Saba, për atyre që kanë shkuën Jaci, për atyre që janë shkuën Xhami, na nuk kemi kom prej tyre. Pse? Vallahi, dikush më tani mundet të thonë, jo s'kam pas kohë, jo kam pas kohë, jo se kam ditë, jo e kam ditë, e kështu me radhë. E dyta, sebebi kryesor i dytë që njerëzit janë në xhehenem çka? Wa lam nakun nut'imul miskin. Sebepi që na sot jena në gjehnem është që na nuk jena solidarizu me miskina. Nuk i kema jep ushqim fukarave. I kemi pa fukara dhe me thonë rrugës, edhe na e kena këthy kryt në anën tjetër, ose edhe e kemi përzon fukaran. Nuk jemi solidarizu me ta. E kemi pas mundësi që me ndihmu, se gjithkush ndoshta i ka 10 euro, 15 euro, 20 euro në gjep. Prej 20 ve me i da 20 cent, 50 cent, nuk është kur gjo. Ama nëse i ki 1 euro, është diçka që ti mi jep ati. Për arsye se ndoshta nuk ki për veti. Ama kur i ki 5 euro, kur i ki 10 euro, ma na kasa malu min sadaka. Nuk paksohet pasuria prej kuj, prej sadakes. E ja sot është mundësia me ndihmu fukarave, mirë po edhe ndihma ndaj fukarave duhet me qenë ndihmë e klasifikume, jo me jap gjithkuj. Na jemi dëshmitar kur ulesh me pi një kafe në një restoran apo në një kafe diku, nuk mundesh me pi kafe rahat edhe me hongër buk rahat për arsye se kanë me të ardhë 17 fukara edhe persona. Dikush fëmijë, dikush gra, dikush i verbër, dikush topall, dikush putadione, po ti mundesh me jap njonit edhe tjerëve me i thon ditën e mirë se unë e kam kry obligimin, nuk kam mundësi më shumë. E dyta, nuk kemi qenë prej atyre të cilët nuk kemi jap ushqim fukarave. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. E treta çka është? E kemi përgënjeshtru ditën e fundit, ditën e kiametit. Nuk e kemi besu. Sigurisht se shumica njerëzve që nuk e besojnë edhe thonë se kush a ka diçka në dynjë, ekziston edhe tjetra? Jo, marrë, që kjo krejt dynja e shtu. Qëtu na i lojmë gjunahet, qëtu i bojmë gjunahet, qëtu desim, qëtu hajmë, qëtu uporim, qëtu po flajmë, krejt po i krymë këtë dynja. Borgjin e kthejmë në këtë dynja. Po mirë, t'ja kthejmë një borgjin këtë dynja, qka ki mes robit. Mirë po, mes Allahut ka me të mbet borgji kryesor, për arsye se thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, shahidi i cili ka 6 privilegje, 6 karakteristika të Allahu azza wa jall, atij nuk i falet borgji.
e lejmë ty e mu e ati tjetëri dhe më thonë që ndështë e na gjunahqar kur shahidi që ka e pasurin e vetë edhe ka shpirtin e vetë për rrugën e Allahu Gjellewala edhe e fiton gjennetin mirë po nuk mundet me hinë gjennet thot pejgamberi alayhi salatu wasalam shpirti I shahidit është I lidhur për derë gjennetit nuk hym për deri sa mos t'ja bojnë halal ose nëse nuk ka pas mundësi me e la borgjin thot ene e te keffel une do t'a marë përsi për borgjin e ati vlaut shahidit musliman I cili ka shkun luft edhe ka pas borgj a dini pse nuk e falë borgjin për arsye se borgji është raport mes njerit edhe njerit nuk është mes njerit edhe zotit e Allahu Gjellewala prej drejtësistit madhe thot se borgjin ja ki filanit nuk ma ki mu para që ja ki marë filanit ja ki ati borgj e nuk mi ki mu thot e kena përgjënështru ditën e kënd e fundit kiametit edhe e katërta wa kunna në khudu ma al khaidhin edhe kemi bo hajgare jemi talë me fejnë Allahut jemi talë me muslimant jemi talë me ata që në shkun gjami jemi talë me ata që po agjerojnë sot talën shumë njerëz dhe me thonë një prej taljeve dhe me thonë nuk është vetëm o talë me folë edhe me bo gjeste mirë po talje Ramazanit është njerëzit më ullë para kafiqit edhe me hongër edhe me pi që kjo është talje dhe me thonë me muslimanit për arsye se është provokim ndajtune Kjo është talje. Talje është me fejnë Allahut, që është brez popritëri mu qumë 5 në saban, 4 saban me shku mu falë. Krejt njerëzit flenë, vi që po falini. Që është më rëtash po I falin 20 reqate, shumë më rët gjysore, një orë mu falë, 20 herë ullu qovë, plesë të jonë të lodhëm, po plesë të jonë matë fortë se ju. Pra shqyë se ata kanë imon, kanë besim. Qëto 4 gjera, njeri unë e dërgojnë në gjehnem. Mirë pa e para atyne që është kresoria, lem në kominel musallin, nuk kemi qenë prej atyre që kanë falë namaz. Qështë e proces vetën si këshil edhe juve, mos eleni namazin. Mos eleni namazin pa falë, për arsye se aj I cilë e falë namazin, fa qëtë e fleha. Ai ka shpëtu, qad aflaha almu'minun. Kan shpëtuar besimtarët. Kush? Ata të cilët në namazin e tyre janë të frikshëm, e falin daimun, përgjithmonë e falin namazin, jo vetëm në xhumë. Wallahi nuk është musliman I mirë ai I cili vetëm në xhumë fal. Nuk është për arsye se namazi është ushqim shpirtëror. A mundesh me hunger ti vetëm një herë në javë? Nëse mundesh me hunger dhe me pi një herë në javë, unë po ta jap atë leje që ti mos hajë në xhami më fal, vetëm xhumon fale. Po nuk mundesh, a mundesh mos me flet për çdo natë? Nuk mundesh. Kështu është edhe namazi. Ti duhesh me pas namazin ditor për arsye se është domethënë shëndet për trupin, është kënaqësi për trupin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka kap ndonjë brang dhe me këtë po e përfundoj, kur e ka kap ndonjë hall, ndonjë mërzitje, u mërzit, nuk I ka pas kushtet mirë. Çka ka bë? E ka thirr Bilalin. Ja Bilal, rehna bis sala. Çetsona, rahatona, relaksona me namaz. Thirë ezanit, falim namaz, bëni kamet, falim namaz. Mas andena që ka thot, vë gjuilat kërre të ajni I fis sala, më shbë knasia I me syrit në namaz. Me vetë dikon për juve, qka ki qefë, qka të kondë asyni jëtë me po. Dikush mundet me fonë, filma, dikush këta, dikush ata, dikush gjami, dikush bukuri, dikush natyr, dikush këta divne. Me vetë pejgamberi e sinam, qka të ka knatë syni në këtë dunja, ka thonë, mu ka knatë syni kër jem hi namaz. Allahu akbar. Këm këshyrë sejzde, këm ditë se kjo pjesë duhet me ranë tokë edhe për shmërimat që I bëj une Subhana Rabbi al-Ala, Subhana Rabbi al-Ala Kush indin? Indin aj që është në qelë, aj që është në bi, fokë ka se pasa ma vatë, në bi shtatë palë qelë Që kjo është urëci e namazit, ti me vendosë krytë në tokë edhe me thonë Subhana Rabbi al-Ala edhe me vendosë krytë në sejzde edhe me thonë Subuhun, Kudusun, Rabbul Mela, I Keti Vërruh edhe me I thonë dua që I ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem elus Allahun që të namunson me falë namaz deri në momentin e vdekjes elus Allahun që namazin të bënë dritë për shpirtat tonë dhe ullzim në rrugën tonë të drejtë o sallallahu wasallem ala nebina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin